Policia spanjolle tha të njëjtën se kishte gjetur një pikturë të artistit figurativ britanik me origjinë irlandeze, Francis Bacon, me vlerë rreth 5 milion euro. Piktura është një nga 5 të vjedhurat nga një shtëpi në Madrid në vitin 2015. Studimi për portretin e José Capello i vitit 1989 është piktura e 4 që rikuperohet nga grupi, që vlerësohen të ketë një vlerë të kombinuar 25 milion euro. Në shkurt, policia arrestoi dy persona të akuzuar për vjedhjen e veprave të artit në kryeqytetin spanjoll, duke i bërë ata të zbulojnë përfundimisht pikturën në një pronë në Madrid. Që nga fillimi i hetimeve, 16 persona që besohet se kanë organizuar dhe kryer grabitjen janë arrestuar, tha policia në një deklaratë. Tre nga pikturat u gjetën në vitin 2017. Policia tha se vazhdon të hetojë qytetarët spanjoll në lidhje me grupe të organizuara nga Europa Lindore, me shpresën se do t'i çojë ata në pikturën e 5. Sipas mediave lokale, pikturat u vodhën nga banesa e José Capello, mikut dhe ish i dashur i Bacon, megjithse policia nuk e konfirmoi apo mohoi këtë informacion. Bacon, i lindur në Dublin, i cili vdiq në Madrid në vitin 1992, ishte një nga artistët më të njohur të shekullit të 20, i njohur për vizionin e tij shqetësues të trupit të njerëzit. Që kur vdiq, reputacioni i tij është rritur në mënyrë të qëndrueshme dhe po ashtu edhe vlerësimi i veprave të tij në tregun e artit.